Ju pak më parë përmendët pjesën e ndjekjes shkaqeve, sebepeve, por dhe përmendjes në Zot. Dhe në fakt duket sikur në çdo në çdo rrugë ka gjithmonë dy ekstreme. Pra në këtë rast kemi njerëz që vetëm i mbështeten Zotit dhe nuk marrin shkaqet, por kemi krahun tjetër dhe materialistët, dialektikën materialiste moderne, e cila mbështetet vetëm materializëm, pra dhe e përjashton Zotin. Kush është formula pra që Islami apo si Islami bashkon këto të dyja bashkë? Pra, po, si do të jetë besimtari? E vërtet, pra, besimtari jeton me të dyja bashkë, që do të thotë si bëhen bashkë, domethënë këto? Po bëhen bashkë në këtë formë. Njeriu besimtar e din se çdo gjë është prej Zotit dhe e shkruar prej Zotit dhe e caktuar prej Zotit etj etj, mirëpo ky Zot është i njëjti Zot i cili ka thënë bëni le të themi shkaqet për të arritur suksesin. Pra gjërat Zoti na ka mësuar se çdo gjë funksionon shkak pasojë. Pra nuk mund të ketë pasojë pa pasur shkaqe. Pavarësisht se këto shkaqe janë të shkruara dhe të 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 para para parapërcaktuara nga nga Zoti i Madh. Ë, kështu që besimtari beson se çdo gjë është prej Zotit, por ne duhet të bëjmë atë që duhet të bëjmë ne si njerëz. Për shembull, profeti alayhi salatu selam, po të shohësh jetën e tij, mënyrën se si ë le të themi e ndërtonte jetën, çdo gjë e ngrinte mbi shkaqet. Asnjëherë nuk thoshte dëgjo se kemi Zotin. Bënte shkaqin dhe thoshte bënte shkakun, bënte le të themi mundin, pastaj thoshte i jemi dorëzuar Zotit. Siç i tha ai burri, tha o profeti i Zotit, tha, a ta lidh deven e t'i mbështetem Zotit, apo t'i mbështetem Zotit, pastaj ta lidh deven. Tha lidhe deven, Pastaj mbështetju Zotit. Pra bëje sebepin, bëje shkakun, pastaj ti mbështetju. Dhe kjo funksionon në të gjitha. Domethënë ne këtu nuk përjashtojmë linjën e materializmit, por nuk përjashtojmë atë që ka krijuar materializmin dhe dhe ka parashikuar çdo gjë që është Zoti i gjithësisë. Pra ne këtu bashkojmë mes të dyja dhe mund të bashkojmë mes të dyja. Islami e urren atë që quhet tevakul. Tevakul do të thotë t'i mbështetesh Zotit pa bërë shkaqet dhe sebepet. Ë dhe e kundërta, domethënë të bësh sebepet pa pasur besimin në Zot dhe të besosh se janë pikërisht shkaqet ato që do të do të nxjerrin në krye apo do të nxjerrin në breg, edhe ky është një problem shumë i madh. Pra kush mbështetet tek shkaqet dhe nuk mbështetet në Zot, ka rënë në një lloj shirku dhe kush nuk bën shkaqet, thotë i mbështetem Zotit, ky ka rënë në, në një lloj le të themi ë mendjelehtësie. Në momentin që bashkohen të dyja, atëherë ti je në rregull, pra, pra i ke bërë gjërat ashtu siç duhet. Kështu që ë në një rast për shembull, kemi rastin kur një person rrinte në xhami, tu adhuru Zotin dhe Omeri thot po ti, thot ça të ketë bërë Zoti kismet. Thot kur ka ndodhur Omeri thot atij, kur ka ndodhur që qielli të derdhi ar apo argjend, çohu puno se të myta kur i themi ne, kupton? Dhe ka dalë njeriu nga xhamia të kërkojë rrizkun, të kërkojë furnizimin dhe dhe kështu funksionon çdo gjë në jetë.